E pat edhe ju, në një lojë në TikTok, Arjan Konomi arrin të bashkoj Ledjana Prengën me Mevlan Shabën, duke bërë këtë të fundit I dërgoj dhurata për të mundur në lojë Ledjanën. Ai më njëherë bën të pamundurën që Arjani të fitoj lojën, por çfarë të mendojnë vajzat e tjera për këtë gjë? Fjolloreta që është e deklaruar për Mevlanin apo edhe Efi, e cila vërtet e pëlqen atë? Duket se gjërat mes Ledjanës dhe Mevlanit kanë ndryshuar, nuk kanë të njëjtat raporte armiqësie në moment kur ata të dy u ndan, por duket se gjakrat mes tyre kanë shkrirë. Arjan Konomi po mundohet të bëj shkuesin me ata të dy duke u munduar t'i pajtoj, por të shohim se si do t'jetë raporti mes të dyve dhe a do të marrë vërtet një dhuratë.